dhe në fakt ja kemi dal. Derim sot, i gjithë fondi është vënë në funksion të Shqipërisë. Nuk ka asnjë cent të djegur nga ky program, të cilin e fillua me vones, edhe pse fondet tash aty ishin, gati që nga 2011, e që për shkak si thash të dembelizmit tuaj dhe të koalicionit tuaj bashk shpifim, nuk i peshin fermerve. Në korrik të 2017, kur personalisht e kam marrë këtë detyrë, drejtorin e përgjithshëm të AZBR-s, AZBR-ja ishte një kënet. Ishte një kënet të që qelte. Është gjetur një agjensi, është gjetur një agjensi që në kohën e PD-s, në kohën e PD-s, konsiderohej si harem. Agjensia në kohën e PD-s konsiderohej si harem, kurse në kohën e LSI-s konsiderohej si një hambar i partis. Është bërë një pun e jashtë zakonshme. Transformimi institucional për të marrë besimin e fermerve dhe të partnerve për të mundësuar aksesin e fondeve të Bashkimit Evropian për të realizuar dy qëllime. E para, fuqizimin e prodhuesve dhe agropërpunuesve në Shqipëri në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian dhe së dyti të mund të merrim të gjithë njohurinë e nevojshme për të rritur kapacitetet e agjensisë dhe të strukturave tona për të menaxhuar më shumë fonde disponibël Bashkimit Evropian në funksion të zhvillimit të Shqipërisë. E kemi ngritur nivelin e institucionit në një institucion model. Ju falenderoj zonja Krysa, ju dash edhe nga koha e grupit. Nga koha e deputetit zotit Toni Gogu, kështu që ju lutam, jo, ju lutam, ne kemi bërë punën, ne... Ju lutam mos na vini në pozitë tani dhe me kolegës, sepse nuk kam kohë tjetër në dispozicion. Mund ta rimerni fjalën prapë në rast se do keni rast sipas rregullores. Zonja Tabaku, për çfarë keni kërkuar fjalë? O, ti zoti dashit, lutem tani. Se duhet t'i dëgjojmë njerëzit. Zonja Tabaku i ka kërkuar para ju, zoti Spall. Zonja Fela, unë së pari e kam për procedurë dhe së dyti e kam për replikë. Më hoqët kodë, më latë 4 minuta për të folur, kisha 8 minuta nga koha grupi parlamentar të Partisë Demokratike. Është të requr zoti Bardhi dhe ka njoftuar shërbimet e kuvëndit. Atëherë, Zonja Fela, e kam dhe për procedurë dhe për replikë. Jo, jo, një... Së pari, të lutëm, edhe njerë. Po më lëtë flasë... Për procedurë, kam qënë korekte me ju, ju dhash 4 minuta dhe 2 minuta të tjera gjysëm ju lejova, keni folur edhe 7 minuta. Dakord, ju mund të keni çfarë të doni aty përpara, pa unë baj përgjegjësi për këtë që kam këtu dhe komunikimin që kam me teknikën e kuvendit. Për kolegët që do të vinë pas jush, zotin Gështenja, zotin Sula, kam komunikim me kryetarin e grupit tuaj parlamentar që të marrin nga koha e kolegëve tuaj. Nuk e kisha këtë komunikim për ju. Kështu që ju lutem fjalën për replikë. Po. Koha për replik, startoj koha për replik. Ka një procedur shumë interesante kjo qeveri. Së pari, fillojnë dhe sulmojnë këdo që fletë për një aferë korruptive. Pastaj dalin për zotë, pastaj distancohen, është personale, dhe pastaj marrin fjalët e liderit dhe bëjnë fjalime këtu. Këtë fjalin, topat e baltës, e kemi dëgjuar dy javë të fundit nga lideri në kush e disa herë, saj që dhe hartim shkruesit e qeveris po dalin, jashtë kontrollit se s'po din më çfarë justifikime të gjejnë. Zonja Krifca, së pari, a kanë identifikuar shërbimet e Olafit një skem korruptive me fryrje kostosh 30-50% në njësër kompanish dhe fondesh të dhëna nga AZBR-ja nën përgjegjësinë tuaj? Këtë pytje ju bëraj që nuk mora përgjigje. Së dyti, në këtë sal parlamenti në disa raste kam ngritur shqetësim për kriteret e vendosura të cilat favorizojnë prodhusit e mdhenjë dhe diskriminojnë fermerët e vegjël. Po po, në ndertë atyre fermerëve të vegjël që sot po strapacohen, po i bie bretku në mes të vapës për të punuar, për ato fondet buxhetit shtetit që ish kolegu juaj i përdorte për të arreduar shpinë. A keni turp që flisni këtu e na drejtojni ne që duhet na vinë turp? Për çfarë duhet mvi mua turp? Që për 8 vite i keni dalë për zot një aferë korruptive. Se kështu e bët edhe për inceneratorët, kështu e keni bërë për çdo aferë tjetër korruptive. Këtu ke frikë të flasësh në parlament se duhet mvi mua turp për korrupsionin tënd? A keni dinjitet që i flet shqiptarëve po i bie bret ku fermerëve? Nuk të vjen turp që ke ardhur këtu e ke mbrojtur inceneratorët? 430 milion euro që ta rredoj shpina i tjetri, që të blej vila. Për këtë duhet kthesh tu përgjigje. Jo ti thuash opozitës ti vit turp opozitës.
E ke bërë ti, e ka bërë ajo atje sipër që qeshe bën sikur s'kupton, e ka bërë gjithë qeveria me radhë. Të paktën 6 ministra këtu janë ndruar me justifikimet që bën ti, se sulmon opozitën për aferat e tua.